E pa besueshme, pa besueshme, pavarësisht gravitive e rimiktori në transmitim të drejt për drejt, as kush nuk nga e ka marrë dhe grabitur antenën ton të transmitimit, të tritol nuk ka pasur të ujtë, që do thot jemi në transmitim të drejt për drejt, sigurisht në përmjet valjëve të intëve dhe i në radio 105.7, misë të dashur dhe sigurisht në përmjet 069, 92, 96, me Flavion, por tani më, jo vetëm nga Aleksandr Mësiu Durës, që i fakulteti i famshmë që i ka inicialet, fu amë duket, jam i sakt, kryve për kryve për. Ua wow, ndërkohë është zysh, sigurisht e prandaj ju pyetëm se cila është lënda më e urrë në shkollë. E kishim një qasje të qartë është profesoresha Marisa Kërbizi, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirë Kënaësi e madhe që jam e jo. ju. <gjumë> kënaësi është jona dhe duhet kënaësi shumë e madhe për ata që na ndjekin nga radio nëse ju afroni pak më shumë te mikrofoni dhe na sqaroni gjithçka që keni për të thënë dhe çdo pyetje që ne kemi për ju e para njëherë ju vini nga fakulteti i edukimit në <gjumë> universitetin <dhe> një... <gjumë> Aleksandr Mojsiu Durrës. <gjumë> dhe ishte një surprizë këndshme për mua që Durrësi ka një fakultet edukimi ndërkohë që Tirana ka mbështetjen e ka të shpërndarë në degë të ndryshme të universitetit. E vërtet ashtu është. Madje Universiteti i Durrësit jo vetëm ka një fakultet edukimi, mm por ka një nga më <gjit>. të mirë në Shqipëri. E kuptoj dhe, dhe sidomos fakultetet tona dhe ju të fakulteti juaj i edukimit keni kështu ekselentësh? Kemi. Kemi si ekselentësh shumë të madhe po kemi. A janë punuar dhe këta apo akoma? Po presin. Uh, shiko, Në momentin që janë universitet, mm -hmm. do thotë që përgatiten okay. uh, për tregun e punës. Por uh, unë të doja një herë që ndalesha te koncepti i ekselencës pikërisht është diskutimi i gjerë se çfarë është Ekselenti është pak i pa si diskutim, kush quhet ekselent, kush, kush ka të njëjtë tradite kufirin. që ne kemi në evidentimin e më të mirëve. Okej. Okay. Unë mendoj që kur flitet për më të mirët, mm -hmm. nuk shikohet vetëm mesatarja, por janë një sër faktorësh që e bëjnë një individ të evidentohet. Dhe të shkëlqejë te një ide e caktuar. Po, një ide e caktuar, një fushë e caktuar. Po, patjetër. Dhe unë doja që të pak të ndy një kërësore të merë në konsiderat kur evidentohen studentet mm -hmm. ekselent, ose profesionistet ekselent në përgjësi. Okay. Nga një ranë, formimi në auditore, që është element shumë i rëndësishë, në baza, pa tjetër, mm -hmm. për të formuar më të mirë, dhe nga nga tjetër, gjithë shka që kjo individ bënë, uh, për të formuar edhe jashtë auditoreve. Pra ndonjëherë, gjithë aktiviteti, gjithë energia që shkonë një vend për nga nga tjetër, plotësohet për mes shumë uh, aktiviteteve tjera që studenti bën, nxjerrin një produkt Po, nxjerrin një, një produkt që është i pakrahasueshëm me mm -hmm. me kolegët ose me studentët e tjerë të njëjtit vit ose viteve të tjera. Ka mund përshtypje paraprake zonja Gërbizi apo kjo është një çështje new age ndaj rolit edukatorit apo mësuesit apo pedagogut? Edhe është pak e vështirë e matshme ndoshta për ata klasikët që kanë bërë <laughs> shkollë sovjetike aty, që ka studiuar marksizëm-leninizëm është pak është <laughs> pak e vështirë në fakt e, që okay. që të gjesh uh, individë të cilët janë ndryshe. Një, që jo vetëm shkëlqejnë në auditore, por nga ana tjetër janë individë të cilët përveç kësaj pjese kanë një personalitet të rinë krejtësisht veçantë që i bëjnë ata, që bëjnë ata konkurues mm -hmm. në fushë. Më kuptoj. Ah, universiteti duhet të në fillimet e veta, që në vitin 2006 u nis me një filozofi krejt ndryshe. Okay. Filozofia me studentin në qendër. Që do thot atje jo vetëm që investohet që studentit marrë informimin më të mirë profesional, por nga anë tjetër, universiteti përpishet që gjithë energjin e ti studenti të nëzirin pa, përmes klubeve studentore, përmes mes um, aktivizimit tyre në aktivitetet brenda universitetit, po dhe jashtë universitetit, përmes mes uh, përpike së të rinjve të të marrit të rolit të liderit. Oke. Okay. dhe kjo është ky është ky është një gjë shumë e rëndësishme. Ky është funksioni uh, ky është funksioni i universitetit. Ky është Universitetet e tjera dhe janë rikth, janë kthyer në një vazhdim të gjimnazit deri në fund të diplomimit gati për punë. Pastaj dhe gati pastaj nëse keni studiuar juridik, gati për prapa banakut, makiatos si kemi thënë që më shngrohtë pashkum. shkum, nëse keni. Edimshme. Nëse keni bërë juridikun pa lënë në ca universitete private që nuk po ja përmendim me emrin kryevepër për kryevepër. E megjithatë në fakt duket se si ka, ka dhënë një farë rezultati, ndoshta për mirë apo për keq nuk e di. Kjo qasja e Universitetit Aleksandr Mosiu të Durrësit sepse i pam studentët tuaj edhe protagonistë të, protagonist të protestave dhjetorit, i pam që e vazhduan së të mos protestan për pozicionin e landfilit në mm -hmm. raport me universitetin dhe zhurma ja ka dalë të prodhojnë zhurm, prodhojnë mm -hmm. lajmë si që qëtë, apo jo? Po. A është kjo një letemi avantaj nga kjo loj forme edukimi? Sigurisht, pa tjetër. Pra është një loj investimi a që po je rezultate, rezultate që të, të dukshme. Që po më të përgjishëm Kjo është, kjo është një lemë shumë rëndësishëm. Në okay. pare, nuk me eftëton vetëm të jesh profesionist mm -hmm. i fushës, po duhet të jesh njëri ndjeshëm ndaj çështjeve okay. që uh -huh. që shqetësojnë. Mendova se e mbylla këtë nuancë bisede me mësuesin e spiritualitetit pak më herët, por jam i surprizuar për mirë që po rivazhdojmë. Sigurisht, okay. po, patjetër. A jeni um, ju mësuesja e preferuar e studentëve? Nuk e di. Ua më do na shkruani nëse në njërin nga turistët po na diktojnë në zero që të ndonë dy në dy, lëndët e profesoresh Marisës janë të preferuara tuaja. Mes të duket kanë kohë të zbulojnë edhe diçka më të brendshme se sa thjesht memorizimi i lëndëve dhe i mësimeve. Në fund fare, të bësh profesionist, okay. nuk do thotë të mësosh, të memorizosh dhe të krijosh një lloj folderi që përfshin gjithë informacionet në lidhje me fushën. Profesionist nuk bëhesh, aq më pak ekselent, mm -hmm. nëse nuk është pasioni. Pra, ekselenca mm. është qasje, është mënyrë e të parë gjërave, është përpjekje për dalë në krye, jo vetëm gjatë uh, kohës së studimit, sigurisht. Okay. Por është një përpjekje për ta për ta parë veten të përfshirë në aktivitete në aktivitete ndryshme mm -hmm. ku ekspertiza që merr në universitet përdoret. Aplikohet. Sigurisht. Ju më përmendët një aktivitet, një element shumë të shumë të rëndësishëm që lidhet me uh, protagonizmin e studentëve të Durrësit për zgjidhur një një çështje shumë të rëndësishme, që nuk lidheshin vetëm që nuk lidhet vetëm me jetën e tyre, por që lidhet me jetën e gjithë qytetit. Mm -hmm. Në fakt, studentët tan shpesh herë marrin pjesë në nisma të tilla, madje kanë fituar të projekte uh, për zgjidhjen e problemeve që shqetësojnë komunitetin, po. Përmendim për, për shkakun klinikë, klinikën ligjore. Mm -hmm. Një element. Po, e, e kemi pasur e, atë pedagogën që e mm -hmm. drejton të zonjën më vjen keq që kërkojnë dijes që nuk e mbaj mend emrin që kemi pas në studi mm -hmm. që promovoi pikërisht klinikën ligjore në përmjet cilës po gjeni dhe zgjidhje ligjore për problematikat e ndryshme që studentët e dushtit kanë ngritur si shqetësime e megjithatë dushti nuk është të terreni më i lehtë mund i mundshëm për ti zhvilluar dhe ushtruar gjitha këto mm -hmm. si qytet në tërsinë e vet flas për shkak edhe të influencave dhe të rrymave të interesit që ka aty, ja? nuk mendoni kështu? Patjetër, patjetër. Është një uh, qytet ku të shkëlqesh nuk është e thjeshtë. Mm -hmm. Për shkak të shumë faktorëve, elementi i parë më i rëndësishëm është Tirana. <laughs> <laughs> po, se ka më shumë vende në Tiranë për ekselent, në fakt, në kuptimin e keq të fjalës. Tirana është një një vend që e e tundon pjesën më të madhe të gjimnazistëve të shkëlqyer. Dhe prandaj të krijosh një model ekselencë në Durrës mm -hmm. është një sfidë që për fat të mirë është realizuar suksesshëm. Ne përpiqemi për? Ne përpijemi që të krijojmë, që të krijojmë ë uh, generatora që e përfaqëson Durrësin, jo vetëm për sa kohë universitetin e Durrësit, jo vetëm për sa kohë që janë student. Okej. Okay. Por që investimi ju në afat gjatë që nesër, ata sigurisht kanë uh, arsyeja pse studentët duhet vinë tek ne. Dhe para në këtë lloj këndvështrimi, Universiteti i Durrësit ka një lloj politike afatgjatë. Që okay. investimin e sotëm ta kthejnë në silsi shumë shpejt nesër. Çart. Ndërkohë, cili është ju sigurisht komunikoni me studentët tuaj? Cila është qasja e tyre ndaj çështjeve emergjente të, të politikës? A, a kanë ata një qasje, le të më civiliste ndaj, po them kot kandidatëve, se sigurisht ata kanë përjetuar mm. procese të ndryshme zgjedhore, qoftë mm. qendrore apo lokale. A kanë ata një angazhim më, më më, praktik ndaj le të uh, emrit të kandidatit apo platformës së kandidatëve si e kanë ata aktivizimin politik në këtë kontekst. Kur flitet për ekselencë kuptohet që kemi parasysh një një grup interesi që përpiqet shkojë në çfarëdo lloj fushë përmes një mendimi të pavarur edhe përmes një mendimi uh, kritik sigurisht. Sigurisht, përmes një uh, analize të thellë të dukurisë dhe, problemeve. Së fundmi uh, në durës, me në Durrës me Universitetin e Durrësit po njëherëzi edhe me një pjesë mirë të Gjimnazeve të Durësit mm -hmm. um, u aplikua një projekt shumë interesant i financuar nga Lviz Albania, Lviz për të votuar dhe thelbi i projektit ishte që të rriten uh, qytetar të angazhuar. Okej. Okay. Dhe angazhimi sigurisht nuk shihet si një lloj dukurie që um, lidhet vetëm me interesata të ngushta. Po, jo vetëm pjesë pjesëmarrje në forum Për fat të mirë. Por më së shumti me um, me një lloj qasje gjithpërfshirëse të lëkurive okay. dhe fenomeneve që detyrimisht prek politikën. Dhe një nga elementët bazë mm? të projektit um, që ishte që kishte karakter informues, po dhe trajnues uh, së bashku, lidhe me faktin se si mund të shihen partitë politike përveç pjesës së bukur që lidhet që që ka të bëjë me marrjen e pushtetit me marrjen e pushtetit por edhe pjesa përpara marrjes së pushtetit. Kur ishte kur flitet për, për, për partitë politike ne e njohim këtë lloj qasje. Po pa e fushatës. Çfarë ndodh gjatë fushatës elektorale, sa mirë e e, e fushatën njëra palë politike apo pala tjetër dhe shpesh herë për shkak të mos njohjes thellësisht të, të dukurisë së problemeve, ndodh që ne shkojmë drejt procesit votimit mm -hmm. pikrisht nga ky lloj impakti që kemi marr nga mënyra se si fushata. Është motive çastë do domethënë. Po, se si fushata është dhuruar. Ndërkohë dikush na thot një super mesazh, lutem mm -hmm. mos e harro sepse duhet të respektojmë jo. ata që lan dikën, por është dhe është, dhe është komplementare me përgjigjen tënde. Ju jeni të vëzhgjet dhe kurr mos i kalofsh atë kohë, por sot ka mungesë informacioni në, në shkolla, presje. Mm -hmm. Por në lidhje me temën lënda me urryer ka qenë është dhe do të mbetet në kohë të kohëve historia e partisë. a mos do të pak histori politike më shumë në në edhe në gjimnaza dhe në fakultet për të kuptuar së gjëra. Ne kemi nevojë për më shumë informacion. Ëh. Mm -hmm. Dhe prandaj do doja që të rikthesha edhe pak tek ky projekt. Saktësisht. Për Ëh, uh, përmes të projektit synohej njohja. Dhe dhe jo vetëm njohja e partive e, politike, ne kaq informacion e kemi. Çështja është si zbërthehet kuptimin një partie politike përmes programit vet. Ë okay. uh, si mundemi që të zgjedhim duke u nisur nga bindjet tona? as nga tradita familjare dhe as nga emocionet momentale uh, që lidhe me procesin e votimit. Në fund fare, se cili prenesh jeton në vendin që ka zgjedhur tjetë, jo vetëm në, në konceptin e Shqipëris, por në vendin që ka votuar okay. Uh, për, të, për të bërë. Procesi votimit është një proces të jetë i rëndësishëm, përshkak sepse për mes ti, përcaktohet cilësia e jetës së cilës për nesh. Dhe qëllimi apo qasja ishte që studentët por dhe gimnazistët që një pjesë për tyra ishin votues po, për fat, po, maturantët. Po, maturantët. Tu kuptoni se si bëhet ky proces? E kuptoj. Megjithëse jam kurioz për diçka, ë zysht më lejoni të thrasë zysht. Së... Me kënaqësi. Është refleksi vjetë ky. Uh -huh. kemi katër grupe votuesish në çdo vend botës, uh -huh. po veçanërisht në shoqërinë shqiptare, specifikisht në shoqërinë shqiptare kemi të moshuar që kanë votimin e tyre tradicional, mm. votojnë në ora 7, 7:00 ka mbaruar çdo i moshuar, kemi uh, shtresat e marginalizuara, komunitetet e ndryshme, uh, ultra të varfër, romë e të tjerë kemi të rin që janë grupimi i cili synohet më shumë të manipulohet bashkë me shtresat e marginalizuara të cilat në të deformohet vota dhe kemi shtresën gri, profesionistët e mesëm, familjarët e të tjerë Çështja është dhe pyetja ime është te stresa e re te ky brezi i ri i votuesve që vinë dhe duke të cikur janë në parim lehtësisht të manipulushëm. A, a shihni ju një qasje ndryshën nga votimin, votim më kritike dhe më analitike rrëth votus që do jabin dhe rëndësis që ajo ka pra ta? Për hirtë të sërëtetës në, nëse, nëse shihen, uh, analizohen procesi votimit të të rinjëve në vitet e fundit, Aha. vitre një tendencë për të mos shkuar drejt kutive të votimit. Ky është një fenomen shumë i rrezikshëm, për shkak se përmes këtij momenti A është protesta e tyre kjo, mendoj? Është është protesta e tyre, është një lloj proteste e heshtur dhe vetvrasës se <gjë> kur e mendon. Njëherësi, përmes së cilës legjitimohet mungesa e besimit. Dhe ky moment i rëndësishëm ku studentët të rind, nuk marrin pjesë, ë në mënyrë të pashmangshme i i përgatit ata mm -hmm. për individ që në një moment të caktuar të jetës tyre tikën nga Shqipëria. E kuptoj. Pse janë të lidhura këto këto dukuri, këto fenomene? Arsyeja është fare qartë. Nëse në një moment të caktuar, kur ti duhet të vendosësh për fatin tënd, ti tregohesh të skeptik dhe mendon që ti nuk ke në mundësi reale për të ndryshuar vendin, atëherë patjetër planet për ta ndryshuar tartmen tënd në një vend tjetër janë të mundshme. Pra, kalojmë te plani e ose plani emigrim, siç i quajmë na këtë emision a ekziston në Shqipëri terreni për të pasur një trajtim ndryshe ndaj ekselentëve në 2005 në kur u rikthye në pushtet Berisha kishte atë planin e vet të famshëm me kopin dhe tendencën e brain gainit duke të rama pas protestave pa e bër këtë një lojë emrash po çdo qeveri praktikisht kur e sheh keq ose kur i duhet një ultra mbështetje i drejtohet të shtresës së të rinjve dhe ekselentëve me premtime fantasmagorike. Aktualisht ju e shihni në Shqipëri terrenin e përshtatshëm për një trajtim të ndershëm dhe më të favorshëm ndaj ekselentëve që ne kemi? Unë mendoj që procesi duhet nisur në universitet. Okej. Okay. Pra, në universitet duhet të evidentohen ekselentët. Duhet të evidentohen, duhet të ushqehen, duhet të formohen, duhet të jepen hapësira dhe mundësi. Sot jetojmë për para një tregu që regulon shumë ardhen, mardhënje. Pra nuk flasim më për universitetet si instituciones mbyllura, tashmë përmes, përmes mardhënjeve ndërkomtare që universitetet kanë, një student ekselent ka mundësi që të mas vetën e ti, forçat e ti, jo vetëm krasuar me studentet e njëtit brez, por në shdo vënd të Evropës për mes programeve të razmësit. Më këtë do tjetër e kuptaj. Pa tjetër. Universitetet dushtit ka ma shumë marveshe tila dhe në një farë mënyre ekselentët që dalin nga kjo universitet nuk janë të matëshëm vetëm, vetëm në tregun e punës, por në një farë mënyre garancia se ata kanë zotrojnë cilësit të tila është e marë dhe për mes shkëmbimeve që ata kanë pasë. Në këtë, në këtë qasje, unë mendoj që është, është e mira e gjithdo qeverie pa përmendur emra mm -hmm. që këtë bazë të mirë të formuar të ta integrojë sigurisht, ky është një proces që nuk është kaq i thjeshtë, Okej. Okay. Por <laughs> por megjithatë, un kam përshtypjen Si përshyqen... dyshë mekanizmi që ju do propozonit nëse do e kishit ose do aplikonit, nëse do e kishit ju mundsin për të integruar dhe për të aplikuar këtë student ekselent. Së pari un dua uh, të them atë që besoj, besoj fort. Student ekselent pavarësisht ë uh, politikave të ndërmarra studentët që lendota gjejnë vend vet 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 uh, vendin e tyre në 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 shoqëri, për shkak të aftësive që ato kanë, për shkak të pasionit që ato kanë, për shkak të uh, mënyrës se si puna ju është bërë një element i përditshëm. Pra çështja është e tillë që a ka mundësi, a ka mekanizma, a ka element që këtë proces kalimi nga nga ë uh, fakulteti, nga universiteti në tregun e punës ta bojë pa krijuar konflikte të mdhaja, konflikte të, të tipit Që, që, lidhen me apo depresion të ata që kanë shkëlqyer edhe nuk po gjejnë vetë. Në një, një farë mënyrë. Një far më po. Pra, që dikur ekselenti si student do të jetë ekselent në profesionin e tij, kjo është e pashmangshme. Dhe unë jo vetëm që e besoj, por e ndjek studentin që nga uhum. bankat e shkollës e deri kur bëhet një alumni i shkëlqyer. Por megjithatë, mendoj që sigurisht çdo çdo qeveri mund të ndihmojë. <laughs> mund edhe duhet uh, se momentalisht e është një ë uh, është një form interesante që ka, ka që është uh, po përpiqet të implementohet përmes përmes akshit okay. që mm. një vit praktik studentët mund ta kenë studentët e excelent mund ta kenë institucione shtetërore gjithkes mund thotë që kjo kjo është pak çfarë <laughs> do të ndodhi pas një viti unë mendoj që përpara se sa të mendojmë se çfarë do të ndodhi pas një viti, mos harrojmë. kemi një student të shkëlqyer. kemi një student që përveç pjesës së edukimit është bërë protagonist në shumë uh, element dukuri të jashtëm, sigurisht. një përvojë të mirë, një vjeçare në një pjesë. Si vija, Patjetër. Dhe, dhe, dhe pas tyre tre hapa dhe dhe të rëndësishëm. Jo, sa njëojë e katërt, a se duhen dhe ato në jetë. Duhen dhe janë një element i rëndësishëm. <laughs> Shpesh herë secili prej ka arritur gjëra të rëndësishme sepse networku i tij ka qenë i tillë që e ka ndihmuar. Pra të katra së bashku e e, e detyrojnë këtë pro, këtë e, individ që të bëhet pro, protagonist në fushën e tij shumë shpejt. E kuptoj dhe urojmë që të ndodhë kështu më mirë nga Universiteti i Durrësit po merr në ekselencë të besoj popullson ashtu siç po ndodh me Tiranën apo ende s'ka mbyllur. Universiteti i Durrësit së pari ka një progres shumë të mirë dhe uh, ne kemi 88 programe studimi dhe nota 8, 8, 8. hyrse okay. në programet e studimit bachelor, pothuajse në të gjitha uh, degët është 8. Pra në një mënyrë, në ah, okay. një mënyrë kemi mundësi që gjitha, do të prodhojmë ekselentë. Do doja të ju pyesja pak për uh, vlefshmërinë e këtyre notave. Është një debat uh, i vazhdueshëm në Shqipëri, që ndoshta nuk zhvillohet në nivele mediatike, por në nivele mm -hmm. praktike ndodhet gjithmonë, pra sa vlen 10, le të themi në me malia e përfuskot dhe sa vlen dhjeta e tiranës, sa vlen ekselenti i x dhege në x universitet me atë të homologu në një qytet tjetër. Ky raport, si ka qenë pra kjo qëndrushmëri e vlerës e notës për ekselentet, a e shini reale atë në gjithë teritorin tonë, ma që informacion mm. sa ju keni dhe në raport me dursin për gjitha? Po, unë mendoj që pragu hyrës, pra teta, letë themi, shërben vetëm si një element për të bërë gjimnazistët pjesë të universitetit. Aty pastaj, pas këtij mm -hmm. momenti, nis lufta okay. pra, luft e vërtet. Okej. Pra, luftë përmes së cilës teta mban notën që ka shkon tek 9 ose 10 por një herë asaj patjetër shkon tek 3-a ose 4-a. Mund të ketë rënë me 3-4 notë siç mund të ketë rënë. Do të thonë ai i mjekësis, domethënë. Çështja është që kur merren në konsideratë esuria, progresi i studentëve, duhet shohim shumë faktor. Okej. Mes mes të cilve një faktor shumë i rëndësishëm është uh, lidhet me, me me faktor ekonomik, pse jo? Sjur. Një individ i cili lëviz nga familja e vet dhe bëhet pjesë e një komuniteti tjetër, duhet që të mbjetojë në gjitha format. Edhe në këtë pikë ushtrim, uh, ajo që ne shohim është thjesht maja e icebergut. Për ta parë të gjithë dukurin duhet marrim në konsiderat shumë elemente të tjera për të qenë objektiv në të dhënat që nxjerrim. Krasimi me Kosovën më pëlqeu shumë, ne na kushton viti dhe konvikti diku 10 herë ndoshta, më shumë se një vit shkollimi në Kosovë, që do të ushqim, strehim edhe studim. A mendon se nëse do i parafroheshim Kosovës do kishim një panoramë krejt tjetër në jetën universitare shqiptare? Është A, pak e... A do të ishte direkt impakti? Është pak e vështirë që thuhet. Megjithatë, çfarë do lloj investimi që bëhet për uh, për të mirësimin, mirësimin, e jetës së studentëve detyrimisht e ka impaktin në cilësi. Megjithatë, un kam parë një dukuri. ë uh, Shpesh herë studentët më të mirë nuk janë studentët të cilët vijnë nga ekonomi të qëndrueshme, nuk vijnë nga familje që kanë stabilitet mirë financiar. Donjëherë motivimi për shkëlqyer vjen pikrisht nga nga disa mungesa. Siç do thoshte ai gruaja nga brenda mbi të gjithë. <laughs> krye vepër, krye vepër. Zysh Marisa, faleminderit shumë për kohën dhe për fjalët tuaja. Ishte shumë kënaqësi. Dhe unë uroj punë të mbarë, edhe me sa më shumë ekselencë që ti të mundur në Durrës dhe në gjithë Shqipërinë. Miqë të dashur, e mbyllëm sot me të shkolluarit. Ne sa kemi vetëm sport dhe muzikë, e di, e di si është problemi, ndërkohë ju falenderoj shumë për çdo mesazh që na keni dërguar dhe puç puç dhe për çfarë më ritagomi nesër 7:00 vetëm në TV dhe Radio 105.7 me Flavion.